Zjarret dhe pasujat e tyre në rajonet më të prekura në vend kanë qenë pjesë të rryezës së diskutimeve në një takim pune ndërmjet emergjencave civile dhe pushtetit lokal zhvilluar në prefekturën e Tiranës. Sipas prefektit Admir Abria, situata është përballur pa pasuja në njerëz dhe pse ka qenë ndërmo kritiket. Doja të theksoja që situata ka qenë përse për këtë parandalimit ka qenë e mirë, ne kemi koha reagimit ka qenë e mirë një herë, shme është bashkëpunuar dhe bashkëpunuar shumë mirë në pushtetit lokal, shërbimet e zjatë fikseve, drejtorit dhe sektorve dhe emergjensave të ngritura pranë tyre me drejtorit regionale, kryesisht ndërmarrë të isjelësave me OSHE-n. Për krimin e emergjensave civile, Shemsi Prinçi, zjarret mund të ishin më të pakta, nëse ato nuk do të vishin qëllimisht dhe strukturat e mbrojtjes së pyjeve, përfshirë dhe policitë pyjore, do të njoftoheshin në kohë. Nga strukturat e shërbimit pyjor të zonave të mbrojtura, kemi marrë shumë pak informacione për momentet e para të shfaqjes së vatrave të zjarrit. Zjarri është një fenomen natyror dhe nga dora e njerëzit që shumë shpejt merr përmasa, po nuk e kapën embrion, është shumë vështirë ta luftosh. Prinçi ju përgjigj dhe interesimit të medias për kostun e operacioneve ajrore për shuarjen e zjarreve me helikopter privat, ku sipas tij janë kryer mbi 200 orë fluturime për emergjenca civile, nuk e ka një faturë të detajuar. Unë do të thoja që kostoja operacionale është e ndryshme për mjetet të ndryshme ajrore. Ka helikopter që variojnë një orë operacionale, variojnë 200.000 lekora dhe shkojnë deri në 350.000 lekora. Ka dhe avion pastaj që shkojnë 700.000 lekora. Dëmën si pas kapaciteteve mbarëcet të helikopterit, si pas kapacitetet operacionale. Gjithsesi, unë ju garantoj me aqë sa unë jam në DNI të treguzve të financës, kosta e financiare që është përdorur për operacionet qoftë nga toka, qoftë nga aeri, është krejtësisht e papërfillshme në raport me atë që ka zërfiksi shqiptar, emergjencat civile, forcat e ushtrisë i kanë shpëtuar Shqipërisë. Ndalur tek hetimet e nisura nga prokuroria për zjarrvonjet e qëllimshme dhe shpërdorimet e fondeve publike nga 23 bashkiak që nuk ndërtuan stacione zjarrfikse, Prinçi u shpreh se prokuroria më parë duhet të dënojë ata që i vënë flakon pyjeve, pasi zjarret në vend janë shuar me koston më të ulët të mundshme. Aktualisht në të gjithë vendin raportohen mbi 25 vatra zjarri, ndërsa në total janë menaxhuar në 4 javë 650 vatra.